Rreshtjet e mbrëmshme dhe të sotme sa do shumë që kanë rënë megjithatë në prizren sipas drejtorit të sigurisë dhe emergjencës Bedria Ejupagic deri më tani ai ka pohuar se nuk kemi asnjë rrezikim të ndonjë shtëpie as të ndonjë rasti më të rrezikuar pos rastit në kushtin të Hasit. Atje ku është ndërtuar ura e re, por punëkryesi nuk ka arritur të menjanoj urën e vjetër e cila është zënë dhe kështu tashmë ka rrezikuar një familje buzë kësaj ure. Jedan slučaj koji se javio to je u selu Kušnin Has, odmah smo intervenisali. Razlog zašto je došlo do izlivanja te reke ili potoka, kako mi to zovemo, je bio stari most koji nije mogao da primi određenu količinu vode. A i tregoj se ekipet e zjarfikse dhe shpëtimit nga komuna e Prizrenit, tani me kanë shkuar në vendin e ngjarjes dhe për këta banor atje dhe do të evakuojnë banorët e kësaj shtëpie nga ajo shtëpi. Përndryshe ai tregon se asnjë rast tjetër nuk kanë lajmëruar për ndonjë rrezik nga vërshimet post në raste të caktura të cilat kanë të bëjnë me kulmet e vjetruara. Firmu koja je radila most, jer u tenderu je stajalo da se stari most koji je stvarao probleme sruši. Ja mislim da je ekipa već na terenu tamo i da je otišla sa bagerom i da će se taj gorući problem rešiti. Kursa i ka bërme dije se ekipet e komunës e Prizrenit dhe të shpëtimit janë në gjendje gatishmërie dhe në ditët në vijim nëse do të ketë rreshje të mëtejme.